profesor, u vjet dy tradha si. Çfarë po ndodh me ekipin tuaj? Nuk duhet të suan dy ndeshje, besoj janë tepër. Sa të them drejtën, ekipi nuk ishte në ushtën ditën e tij më të mirë. Në mujtë një ekip si Bylisi, që kam thaksuar më përpara, për mua ka ekipin më të mirë të kampionatit. Me shumë të hujnë përbëmje, me dhe lytarë që bojnë diferencën me pjesin tjetër kundërshtarve. Qa të thamë, një situatë për momentin jo të mirë, me gjithë atë vazhdojmë përpara, në kena që të bojnë. Bylisi e thekse është skuadra më mirë për mua i grupit tonë. E curia me pashme profesor lindë të shpesonte për një Vllaznisë kampione, po faza play-off duket se s'po shkon mirë. Jo, mua këtë jo kam theksu gjithmonë që janë gjitha ekipet e forta, dhe jo i shifni vetë, janë ekipe që nuk muhen kur lajë, janë ekipe që janë me kondicion ditarë shtuaj, që po atë besoj që bojnë diferencën me pjesin tjetër, e në ekipe me gjithë shkodronë, gjithë prej qora ku të shkodrës, shu që besoj që djemë mundohen me bëha maksimum, këna bëha ndeshe të mira, këna bëha ndeshe jo të mira. Por, janë ekipet e forta dhe Bylisi sot e meritej fituar një tregoj që është ekip më i mirë. Profesor, duhet një krejtësisht tjetër ekip në fazën e dytë, çfarë ka ndryshuar, çfarë ka ndikuar negativisht tek skuadra, pasi nuk është ajo skuadra e fazës parë? Po kena pas tam dhe edhe probleme kartonesh, probleme dëmtimesh, sot vëmë parë disa lytarë, shtatë dëndet lytarë, vëmë përmend me emra, kanë kanë mungesa, jo se justifikon për mungesa, se s'ka lidhe mungesa, po dhe mu ke ekipi i fazët tjera ko kënë moj plot, të më drejten edhe normalisht ko ke ekipin e plot, edhe moj qetë edhe në zgjeli. Por, e kam të këshu dhe vazhdojnë dhe kësa është një kampionat me skuadrat forta dhe nuk është kullaj të fitash mes janë. Me këtë humbje të sot me Bylisin shuhon shpresat për të pretenduar? Ja, mu në të shpresojmë dhe në fund të luftojmë dhe në fund me gjitha mundësit që kena, gjitha neshe që kena. Por, kampionati sa vjen e vështirësohet, nga cëto një hap i gabum që urë dhe shpresoj që ta korrigjojmë neshet tjera, me gjithë atë neshet janë vështirë dhe shpresoj të shifin ditë vijim. Nuk keni folur pas ndeshjes me Partizanin, me humin 5-0 në kryeqytet, por dhe për ngjarjet në fund të ndeshjes. Keni ndonjë koment për të? Nuk kam komente, shepa vendimet janë marrë dhe gjithë ata. Paka shumë opinioni është njofë me vendimin të dalë, nuk kam komente që në neshe ka kalu, këna pas neshin tjetër, kështu që për dirë sësë kam folë dirë tesh, se kam po atë arsysh, me nështë për shumë arsysh, po dole po flasë normal, mas një neshin tjetër jetë mirë, kështu që besoj që ka që mjeftan. Disa dënime pas ndeshjes Partizani Vllaznia me styre edhe ku bazi, mendoni se ndikon mungesa ti? Po gjithë ndikojnë normalisht. Jo vetëm ku bazi, por disa lojtarë që janë pjesë rëndësishme e ekipit tonë që mungojnë dhe normalisht kanë në peshën e vetë dhe normalisht që njën. Mungojnë një lojtarë, dy njën dhe ma 7-8, si këna posë në sot. Kur du të duhet ndeshja e radhës? Këtë javë ekipi është pushim, në mas dy javë, ndeshja tjetër është në Dinamo në Tiranë. Një fituar me Dinamon, rri hap shpresat e... Pa, qdo gjarë, ja, po duhet me fitu, ka që me fjallë këshu, është kolaj me folë, po unë kam thanë gjithmonë që asë një tërpiksh nuk ka e kolajt. Këshu që shuhem, shpresohem, normal. Falem dhe, sukses. Falem dhe, falem dhe, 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 dhe,